Në kuadrë të manifestimi ditët e kulturës në teatrën e qytetit të Ferizajt është dhënë premiera e shfaqjes për fëmijë detarët e vegjël. Regjisori Arben Marivci tha se për këtë shfaqje është punuar një kohë të gjatë. Shfaqje e punuar me fëmijë që nuk është praktikuar dhe atë shumë deri tash punon te ne në një format të tillë. Në shfaqje luajnë 13 fëmijë, të cilët janë të kyçur të angazhuar në role të ndryshme, në shfaqje që i përket zhanrit muzikor, e punuar që nga tetori i vitit kaluar, ka shkuar pak ashtu thëmë me një ritëm matë nga dalë se zakonisht, për arsye se me fëmi kemi marrë edhe për, kemi punuar me fëmijet edhe për që të përfitoj një hori për teatrin, për ecet skenike, të folurit skenik, të kuptojnë më mirë botën teatrale. Gjë që u vrejtë edhe përgjatë shfaqjes e premierës, publiku e përjetoj mjaft mirë, e kriti mjaft mirë shfaqjen. Marevci shtoj se është e vështirë të punohet shfaqje teatrale me fëmi, pasi që përballen me problemet të ndryshme duke filluar nga më elementaret. Po, shqetësimet janë evidente si gjithkon në botën e artit, të ne në Kosovë, në basërë në rajon, duke filluar nga njerë dhe nga gjërat elementare ku duhet të improvizojnë, që të arrindere të një ide e caktuar, por për dalim prej herave të tjera, me këtë shfaqje, ato shqetësime janë nga se kishëm bëjmë me fëmi, pastaj edhe përgjithësia nuk është e njëjtë si kurse të aktorët profesionist. Në kuadrë të manifestimit ditët e kulturës në qytetin e Ferizajt po mbahen aktivitetet të ndryshme kulturore. Ky manifestim do të vazhdoj deri më 12 qershor.